Diana, faleminderit që ke qenë gjithmonë afër meje, në çdo hap, në çdo sfidë dhe në çdo gëzim. Përkraja jote ka qenë forca ime, fjala jote e mirë ka qenë qetësia ime, e prania jote ka qenë siguria që nuk më ka munguar kurrë. Sot dua me të thënë publikisht, vlera që ti ke për mua nuk matet me asgjë. Jam me fat që të kam motër, shoqe dhe njeriun që gjithmonë mund t'i besoj. Miraku ime i madh për ty, Diana, është vetëm një. Me të pa gjithmonë të lumtur, të qetë dhe të mbrojtur prej çdo të keqeje. So atje unë, ti kur s'ki me qenë vetë. Unë gjithmonë kam u kujdes për ty, ashtu si ti ke qenë gjithmonë për mua, të dua shumë. Ndjes. Falë ti mu, se dhe une kam shumë shtirë me i mbajt latë. Sidomos në rastet të tilla kur i njetë të dytë, se ne njihemi prej vitesh edhe për posteje që e ke pa uranin gjithmonë shumë vogël edhe ne shoqëria e kemi pa tillë, sa në dasmën tënde kur u takuam, djali ishte rrit, ishte burr për vete, unë hala tu i përkthel te faqja. Uran, faleminderit publikisht për